Romeo Vesha i shihet në jug të Shqipërisë më i relaksuar se kur më parë me pushimet e tij që tashmë duket që po e shoqërojnë atë në çdo moment të ditës. Ai ka treguar dhe momente fani, duke treguar ashtu se së bashku me të afërmit e tij, Donaldin, partnerin e tij Bora Zemani dhe shumë personazhe të tjerë, ai po kalon pushimet, por pa Heidin. Edhe pse ka treguar se po ndihet mjaft mirë, duket që mungesa e Heidit është e qartëzi në sytë e tij.